Këtë të hënë athin fillon konferenca ndërkombëtare dyditore organizuar me rastin e 6 vitorit të ndeshkimit të marrëveshjes së Prespës, në të cilën do të marrë pjesë kryeministri serb Milosh Vučević. Në prag të konferencës ai fillimisht do të takohet me të dërguarin special të BE-s për dialogun nëpërmjet Beogradit dhe Prishtinës, Miroslav Lajçak. Vučević do të marrë pjesë në panelin Perspektiva Antarësimit të Ballkanit Perëndimor dhe rëndësia e tij për të ardhmen e Evropës. Ai jemi në një periudhë stagnimi, apo kurimi të një momenti të ri, dhe përveç kryeministrit serb, ndër të tjera, Lajçak do të drejtohet dhe kryeministrit shqiptar Edi Rama. Vučević paraprakisht pyetet të ketë një takim me Lajçakun në konferencën ndërkombëtare për paqe dhe zhvillim të qëndrueshëm organizuar nga Instituti Alex Tippert dhe Fondacioni Zoran Zev, kryetë shteteve, Komisionit Evropian, Akademi nga Europa, ish-kryetë shtetësh dhe ekspertë diskutojnë për të ardhmen e Europës pas zgjedhjeve evropiane, procesi integrimit të Ballkanit Perëndimor, zhvillimet gjeopolitike në mesjon lindor, zgjidhje paqësore mosmarrëveshjeve dhe përballje krizës klimatike. Në konferencë do të mbahen disa panele diskutimesh, duke përfshirë një panel ku Zev dhe Tsipras do të përgjigjen pyetjeve në lidhje me marrëveshjen e Prespës.